Mirëmëngjesi, përshëndetje për ju që po e shikoni videon pak më vonë, por unë jam zhuar shumë herët sot, ora është 8 e mëngjesit, edhe në fakt nuk ju kam thënë, po unë para disa ditës, do më thëmë pas vitit 3, unë kam marrë provimin e teorisë tek patenta, edhe kam 2 ditë që kam filluar dhe praktikën. Kam mësuar disa gjëra të vogla, e kam marrë pak me qef. Edhe sot është dita e tretë që unë do shkoj atje, jam zhuar herët për këtë arsye, do bëhem gati, po siç e shikoni unë tani jam në kuzhinë se ishte Niko në gjumë. Në nga dhoma tjetër edhe nuk doja ta shqetësoja, po me shumë mundësi do e zgjoj të më çoj Niko, sepse koha është bërë shumë keq, po bie dhe shi më duket, edhe po e dëgjoj që poshtë pallatit është bërë një kaos i vërtet, vetëm makina që i bie mburis, është bërë trafik, nuk e hapin rrugën, sa herë bie shi dhe bëhet kjo koha e keqe, kështu përfundon trafiku në Tiranë, nuk e di për çfarë arsye. Nice, unë i kam marrë edhe rrobat këtu, do vesh thjesht një bluzë të bardhë dhe një palstreçe. Në fakt to janë pak të holla, edhe ndoshta do kem pak ftohtë. Do kem palton e madhe sipër, edhe ndoshta sërse kam shumë ftohtë. Po mendoj të bëj edhe pak fare make-up, se kam 2 ditë aty që shkoj pa make-up fare, do të thënë siç zgjohem, vishem shpejt e shpejt dhe iki, se përtoj me thënë të drejtën, sa mi ishte bërë rutinë që zgjohesha vonë, jo kaq herët, edhe tani që po zgjohem pak më herë, sa të mësojmë këto ditët e para, për shembull sot të jam zgjuar pak më energjike, se 2 ditët e para e kisha pak probleme, zi me dilte gjumi, edhe kështu. Tani unë po bëm pak gati, po vishem një herë, po vesha si që shikoni, edhe do bëj pak fare make-up, ka marrë këtë çantën e vogël te, se si që thash nuk dua ta bezdis Niko nga dhoma tjetër. Edhe gjë e parë do vendos këtë SPF-n, edhe pse koha është shumë e keqe, por që duhet ta vendosim gjithmonë. Edhe kjo është shumë e mirë se mjafton pak, edhe përhapet shumë mirë, por është se unë hodhë pak më tepër më duket. Ok, ka që mjafton edhe përhapet shumë mirë. Edhe nuk të lë një ndjesi të rëndë në fityrë, por që më më pëlqen. Ka dalë edhe kjo puçra këtu super e madhe, e kam ngacmuar edhe pak vetë, se si ishte ka që madhe me thënë të drejtën, po unë e kam ngacmuar edhe është bërë tani shumë e madhe dhe shumë e kuqe. Tjetër gjë do bëj pak fare vetullat, thjesht do i kres si gjithmonë. Kam të pasqyrën e vogël këtu. Kam marrë këtë concealerin e ri, është nga Essence, edhe do vendos vetëm pak fare poshtë tek rrathët e syve. Po pak, do vendos se ky është pak i bardhë, edhe në qoftë se mikson edhe me fondatinën, është shumë mirë, më pëlqen edhe është mbulus. Kurse sot nuk dua të vendos fondatinë se është shumë herët e nuk dua të bëj gjithë atë make-up tani, nuk është se kam shumë nerva, po them të drejtën. Edhe për këtë arsye do vendos vetëm shumë pak. Ok, besoj se kaq mjafton, thjesht më ka dhënë pak shkëlqime dhe pak mbulim te kjo pjesa poshtë syve. Duket pak e bardhë, besoj. Por që do e lë vetëm kështu. Edhe fundit fare do bëj pak buzët me këtë lapsin, që më pëlqen, shumë i lezetshëm. Besoj se me kaq mjafton, lyva edhe pak fare buzët siç e patë edhe ju, edhe e di që kjo pjesa lart duket si e papunuar edhe buzët janë të bëra, por që më mirë kështu se sa pa fare. Edhe unë tani nuk kam kohë as të pi kafe, as të ha ndonjë gjë për mëngjes. Do iki të mbaroj me praktikën, se në orën 10 maksimumi mbarojnë, se 19:10 është praktika. Edhe pastaj me siguri do pi ndonjë kafe, do ha ndonjë gjë. Unë do i këtë zgjoj një herë Nikon, shpresoj shumë që të zgjohet edhe të më çojë deri te patenta, se nuk dua as ta bezdis, se tani ajo është rahat, nuk ka as edhe ndonjë detyrim tani në mëngjes herët, edhe unë duhet që të iki, por që është koha pak e keqe dhe për këtë arsye shpresoj shumë që të zgjohet. Tani unë nisëm, jemi në makinë, momentalisht nuk është se po bie shi, por që është pak ftohtë, duket më skuqë pak hunda, edhe unë mora këtë kapelen me vete, është një blerje fundit që unë kam bërë këtë kohë të fundit dhe nuk e kam vendosur
pasur as njëherë. Edhe sa është ta vendos sot, më qenë se do jetë ftoht. Edhe ta shikojmë se do më ri. Është kështu. Nuk e di sa lekë kam është bler tek AliExpress e kam porositur. Në fakt e ka porositur tezja e Nikos, por që është shumë e lezetshme. Kishte shumë ngjyra, unë zgjodha të zezën. Për mëngjes po haja këtë çokoladën rrugës, se ju thashë nuk kisha kohë që të haja dhe mëngjesin, edhe të pija kafe, kështu që thjesht po haja çokoladën derisa të ikja atje dhe kafen do e pi kur të mbaroj. Siç e shikoni, që tani në mëngjes më pyetoi se pak më përpara e kisha, po kur po vija për te makina, iku, edhe në pak s'ka faj se shikoni pak sa më janë rritur, kanë mbi një muaj që jam bër, janë rritur shumë, edhe me shumë mundsi do i bëj sot mbas dite. Jemi këtu afër, po thuaj se arrita, mund të ha pak të çokoladë. Kjo luka shumë e veçantë. Sa po erdhëm në shtëpi, edhe në fakt po binte super shi tani që po ktheheshim, se kur ikëm në mëngjes ishte koha mirë, ishte pak freskët, por që nuk binte shi, edhe më zhbër kjo palto, jam lakur. Po e lë këtu për momentin, edhe kapuçi më është lakur, po ta heq tani do më bëj flokët shumë keq. Gjithsesi e hoqa, se këtu brenda është më ngrohtë. Tani kur po vinim për në shtëpi e pat që ndaluam pak të frutat dhe perimet, nuk është të bleva shumë gjëra, vetëm dy gjëra kam bler. Mora një avokado edhe një lule lakër të vogël, ja kjo e mora shumë vogël në fakt, se Niko i ka qef kur i bëjmë me vezë, edhe jam e të vërtet shumë të shishme. Tjetër mora vetëm edhe një salat jeshile që do t'a bëj për drek në shumë mundësi, kjo. Edhe një qep tinjom që do e përdoj për salatë. Edhe tjetër mora dhe një bukë shtu të vogël. Vetëm këto gjërat bleva, edhe tani do bëjmë një gjë për të ngrënë. Ora është 10:30 e mëngjesit paka shumë. Edhe nuk kemi ngrënë mëngjes, si që pa ju thash dhe më përpara nuk është se kisha shumë kohë. Tani mëngjesi është gati, unë kam bërë këtë omletën që në fakt e kam bërë me perime, me goxha perime. Edhe i kam hedhur si për djath kaçkavall, gjithashtu kam shtrydur lëng të freskët portokalli, se këtë periudhë kemi shumë nevojë. Edhe gjithashtu do një fetë bukë të thekur edhe djathin. Jam pozicionuar në kuzhinë, siç e shikoni, edhe jam ndruar, edhe kam vendosur që sot të bëj një kek. Kisha disa fruta pylli të ngrira aty në frigorifer që nuk po i përdorja, kisha kohë. Edhe thash të bëj një kek sot. Do ju tregoj pak a shumë ingredientit që unë do përdor. Nuk është se e kam shpikur unë të recetën, por që do hedh disa gjëra që nuk është se i kam parë diku, por që më pëlqejnë mua. Tregoj pak ingredientet që do përdor. Te ky tasi unë do e përgatis të gjithë përbërjen që do më duhet më vonë. Dhe tani do përdor këtë miellin, një baking powder për të fryr kekun, do t'i hedh pak kakao, 2 vezë, kos, sheqer është këtu, edhe këtu kam pak mjalt, është mjalt bio, edhe kam shkrir këtu qalpin. Gjithashtu edhe frutat e ngrira që ju thar, frutat e pyllit, do i hedh pak mjalt edhe pak sheqer, sepse zakonisht mund t'i hedh dhe shumë sheqer, por që unë nuk është të duha ta bëj 100% me sheqer, dhe prandaj do e bëj një mix. Kështu që do vazhdojmë direkt nga puna, këtu do e përgatis të kjo, që është posaçërisht për të bërë kek, dhe ta shikojmë si do dali në fund. Thank you.
unë vendosa kekun për të pjekur, maksimumi besoj për gjysmore piqet, edhe ndërkohë që do piqet kekun do merrem pak me sistemimin e shtëpisë, do rregulloj ndonjë gjë, do marr pak rrobat që i kam të nderura jashtë. Erdhi më në fund koha dhe ora për të rrugulluar të gjitha këto rroba. Ishin dy lavatrice, pa fund rroba, lavatrice rroba për ditë nuk e kuptoj sa shumë rroba që janë. Dhe më e keqja është tani jashtë bie shumë shi dhe nuk thahen shumë shpejt rroba, duan më tepër ditë. Edhe ndërkohë unë lajt në një lavatrice tjetër dhe bëhet një rrëmuj super e vapar me këto rroba. Nuk e di pse. Nejse. Tani është një ambulancë që po kalon, shpresoj shumë që mos të dëgjohet. Edhe doja t'ju tregoja për këto blerje që kisha bërë, dy gjëra të vogla, nuk është se kam blerë shumë, por që e di që do më shkruani, do më pyesni për ndonjë gjë, dhe prandaj po ja u tregoj tani pak më me qetësi, se në mëngjes isha pak shpejt e shpejt. Atëherë, këtë kapelen, thashë e kishim porositur te AliExpress, nuk e kam porositur vetë dhe nuk e kam linkun për momentin, ma ka porositur Tezia e Nikos, por që është shumë e bukur, edhe në qofë se shikoni te AliExpress, mund të porosisni, se me të vërtet dhe materialin e ka shumë të mirë, edhe që të mban shumë ngrot, plus që është shumë e lezeshme, duket shumë stil, mua më pëlqen, që mos t'i prisha dhe flokët, shumë e bukur. Dhe me thënë, unë t'ju sugjeroj për pjesën e materialit, se me të vërtet do shpenzoni, do borosisni online, edhe në një herë online nuk vinë gjërat ashtu si që duket, por që kjo ishte me të vërtet e lezeqme, është po thuaj se fiksi në foto. Tjetër që më kishte borositur janë këto detajet e vogla, nuk e disa rinë të dalohen, janë disa lule, edhe këtu janë disa si gjethe, edhe shirita, këto janë për thonjë. Sepse e di ajo që unë i bëj thonjë, kam qef të merrem pak një pjesën e thonjëve dhe më kishte porositur këto dekoret e vogla dhe që janë shumë të lezeqëm, shumë cute. Bëj thonjë, ju thash që në mëngjes që me janë rritur ekstrem shumë, shikoni sa më ka dalë kjo pjesa këtu lartë edhe duhet i bëj pa tjetër, me shumë mundësi do t'i bëj pak më vonë edhe ndoshta përdor në një nga këto detaje që janë shumë të lezeqme. Tjetër, ky concealer-i që mora tek Rossmann është nuk është i shtrenjtë, duket ishte 4500 lekë të vjetra, edhe është me të vërtet i mirë. Unë ja u sugjeroj, për edhe për çmimin që ka është shumë i mirë. Revendos tek pjesa e syve, është pak i bardhë, por në momentin që ti e mikson pak me fondatinën, në neutralizon shumë mirë, edhe mua më duket gëxha mbulus, kështu që për kaq kohë sa duhet përdor këtë dhe për çmimin që ka është shumë i mirë, ja u sugjeroj nëse dëshironi ta blini. Tjetër kam marr këtë. Kjo është shampo e trupit, edhe kjo ka aromën më të mirë në botë, mua kështu më duke të paktën, edhe ja u sugjeroj shumë. Më ngjason me erën e kanellës, nuk jam shumë i sigurt, nuk është se e lexoj në ndonjë vend, nuk e di tamam çfarë arome është kjo, por që mua më ngjason me kanellën dhe prandaj më pëlqen shumë. Ja u sugjeroj nëse doni ta blini, shampo për trupin, ka aromë fantastike. Edhe kushton 3000 lekë, mund ta gjeni në çfarëdo lloj supermarketi. Tjetër tek Rossmann mora edhe këto dy maskat, maskat për fytyrën, ishin me ulje 900 lekë më duket këto, domethënë 900 njëra, 900 tjetra. Edhe njëra është peeling për fytyrën dhe tjetra është për pikat e zeza apo dhe për aknet. Unë e kam lukurën e pastër, nuk është se kam akne, por që pikat e zeza kam goxhat te kjo pjesa e kundës, edhe do i përdor ndonjë nga këto. Por që zakonisht maskat që kam marrë te Rossmann më pëlqejnë. Japin goxha efekt, nuk është se më kanë zhgënjur ndonjëherë, kështu që edhe këto besoj do jenë shumë të mira. Do i provoj. Këto ishin blerjet që unë kisha bërë, edhe tani do vazhdoj pak me sistemimin e rrobave. Ndërkohë duhet të shikoj edhe kekun, mos më digjet. Barova edhe me rrobat më në fund. Edhe tani nuk e di çfarë do bëj ndonjë gjë tjetër këtu në shtëpi, sepse punët e shtëpisë nuk mbarojnë kurrë. Por që të tregoj pak qartë si është koha, është me të vërtetë goxha e vrejtur edhe nuk të bëhet fare për të dalë apo për të shkuar në ndonjë vend.
un pushim jam, por që nuk e di, ndoshta bëj ndonjë plan më vonë, por për momentin jemi në shtëpi. Kështu është pamja për momentin, më duket të bie pak fare shi. Jo, ka pushuar. Kjo zona këtu është gjithmonë super trafik, një kaos i vërtet. Tani mos të mbajmë shpresat në dali pak dielli për disa ditë, por që kanë kaluar mbi gjysmëore, kështu që do ikim të shikojmë edhe kekun, besoj se do jetë bër. Okay, unë tani nxora kekun nga furra, kështu duket. Duket shumë i mirë, kanë dalë këto ngjyrat këtu sipër. Pjekja duket mirë, po unë do e lë pak fare të ftohet dhe pastaj që ta kthej ta nxjerr fare nga kjo tepësia dhe ta shikojmë, shpresoj të jetë i bërë edhe poshtë të paktën, ose mos na e djegur. Duket që është akoma i ngrohtë dhe po del pak avull. Po, kështu është rezultati i keku, duket shumë i mirë, edhe shpresoj të jetë dhe i shishëm. Si që shikoni, unë jam duke bërë thonjë, kam pothuajse 2 orë që po mere me thonjë dhe jam drejt përfundimit. Nuk është se ja u tregova gjitha hapat, i kam bërë videot në YouTube, gati 2 video më duket se kam, që ju tregoj pak a shumë të gjitha hapat që bëj për të bërë thonjë. Edhe për këtë arsye thash mos ta bëj sërish, që mos të bëhem e bezdisshme. Kam bërë procedurat deri tani, jam shumë afër fundit, edhe do ja u tregoj sërish pak më vonë si do dalin. Mi kam bërë jo shumë të gjatë, të shkurtër. Më në fund mbaruam, edhe ky është rezultati i thonjëve, i kam bërë shumë të thjeshta. Është kjo si gjethe, edhe më pëlqen shumë si kanë dalë këtë radhë. Nuk e di pse, po mua thonjët natyral më pëlqen shumë. Kështu është dora tjetër. Tani duhet mbledhur e gjithë kjo rrëmuja që është bërë këtu. Ora tani është 8 edhe ne na erdhi dëshira për të pirë një kafe në këtë orë, por me zi po eci, jam duke zbritur nga shkallët e pallatit edhe më dhëm shumë këmba që kam vrarë që ju tregova. Kam gatuar për darkë sot, këtu kemi pilafin, edhe këtu është mish zogu. Ky këtu është zog fshati, edhe e kam bërë në këtë mënyre me pak lëngë, edhe lëngu mund të hedhësh sipër te pilafit dhe del shumë i mirë. Ja u sugjeroj nëse se keni provuar, edhe ky është lëngë i shtrydhur portokalli. Dhe gjithashtu ne po shikojmë Big Brotherin. Ndërkohë që do ham, do shikojmë edhe këtë. Shikoja Big Brotherin, siç e patë edhe pak më përpara, përfituam nga rasti që ka pak publicitet, edhe shkova të mirja këtë maskë që u tregova edhe pak më përpara, edhe do e provoj. Është e shkruar këtu mbrapa që mund ta mbaj 15 deri në 20 minuta, sigurisht nuk duhet të lëj pjesën e buzëve dhe të syve. Edhe në fund fare më duket që tërhiqet, edhe ndoshta për momentin që ke pak pushë në fytyrë ose disa qime, ndoshta do jetë pak më e dhimbshme për tu hequr. Edhe në qoftë se e keni këtë problem, mos e përdorni, por që unë tani do e vendos. Fillimisht do e gris me gërshërë këtë. Edhe këshillohet që të bëhet edhe 3 herë në javë, edhe të ndihmon në rigjenerimin e lëkurës, për qelizat. Është e shkruar çdo gjë këtu pas. Kam marrë edhe një furçë të tillë. Aromën e pas ka shumë të mirë. Tani kjo pas ka ngjitur pak edhe nuk e di si do e marr. Okay. Është shumë e freskët. Aromën e ka shumë të mirë. Përveç kësaj puçrës këtu që po ju tregoja në mëngjes që më ka dalë, sot më doli edhe kjo këtu. E nuk e di, ndoshta kam pasur temperaturë të brendshme. Unë mirë kam qenë, nuk është se kam pasur ndonjë shqetësim, thjesht më doli kjo.
Si që shikoni këtu mbrapa e kam hequr atë payment time. Se kisha gogja kohë që duhet ta hiqja pa tjetër, se iku vitiri. Jemi përdojse në fund të janari dhe duhet ta hiqja. Unë e vendosa të gjithë të sasin e maskës që kishte qesja. E kam vendosur pak rënd, pak trash, por që mund ta përdori dhe 2 persona besoj. Thjesht ta vendosim pak më hall, se unë e vendosa të gjithë në fytyrë. Edhe pastaj kur ta heq, duhet ta tërheq me kujdes, që mos të më vras. Erdha sërish, edhe në fakt ka filluar më ka ngrirë pak lëkura, mezi e lëviz, edhe po mendoj që ta heq tani, kanë kaluar pak a shumë 25 minuta, edhe tek letra thoshte që mund ta fillosh që nga balli me ta hequr, po nuk e di, ta provoj. Okay. Ju thash pak më përpara që ndoshta është pak problem momentin që ke pak pushë në lëkur ose qime, por që nuk është shumë e fortë si maskë edhe mund të jetë lehtësisht, ndoshta nuk ju shqetëson edhe nëse i keni pushin për shembull ose qimet në lëkur. Hiqet shumë lehtësisht. Pjesa e faqeve që kisha vënë më shumë sasi si që thash, kishte ngelur pak si e qullot, pak e buta ajo pjesa dhe nuk mund të hiqej kështu, nuk mund të tërhiqej, edhe shkova e lava të gjithë fytyrën me ujë të ngrohtë, me ujë të vakët, një ndjesi shumë të mirë të lëkurës edhe duket shumë e butë. Kështu që më pëlqeu si maskë, nëse doni mund ta provoni. Normalisht nuk është se mund të shikosh benefitet, përderisa maska thotë që duhet bërë 3 herë në javë për të parë ato rezultatet, por që impakti i parë që më ka lënë fytyrën e butë më pëlqen. Edhe ndoshta mund ta bëj edhe herë të tjera për të parë akoma edhe më tepër rezultat nga maska. Ishte shumë e mirë. Dua që të më lini poshtë dhe në një koment si ju a ndukur thonjët, edhe në fakt të radi kam bërë më të shkurtër, më të vegjël, edhe po më duken shumë praktik, se ata para këtyre më ishin zgjatur shumë, edhe ishin shumë të gjatë, kurse këta janë shumë të vegjël. Edhe më pëlqej, mua realisht më pëlqej, nuk e di për ju, mund të komentoni poshtë si ju duke. Mirë, ora tani është po shkon 11, edhe unë nesër do zgjohem prap herët, sepse do iki tek patenta, se që patë edhe sot në mëngjes, kam gjithë javën që bëjt në njëtë në rutin, zgjohem pa shkuar ora 8 e mëngjesit, ose në orën 8 fix, edhe bëjmë gati, do iki prap nesër herët, po që të zgjohem me përtejs, apo mos më dali gjumi. Në këtë video në sotme nuk është se kam të reguar shumë gjëra, por që ishte një vlog, për të parë ju se çfarë do bëja unë sot gjatë gjithë ditës, edhe shpresoj shumë t'ju ketë pëlqyer video. Mos harroni të më bëni like, subscribe, sepse më bëhet shumë qefi. Mund të më bëni follow dhe në Instagram, po e lë diku këtu Instagramin tim. Edhe një herë shumë faleminderit që më ndoqët dhe do shihemi te video e radhës. Bye.